Ja që nuk ka vetëm 24 korrik, po ka edhe 25 korrik. Një ditë e re, një agim i ri, edhe një rrugë e re. Erdha sot tu, sepse kisha pak nostalgji për këtë dokumentin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Edhe sepse jam krenar që kam kriju në vitin 2004 i forcë politike për të shpëtuar integrimin europian të Shqipërisë, që mbaj peng për fat keq nga Partia Socialiste, dhe fal ati angazhimi të jashtëzakonshëm të LSI-s, u bë rotacioni ku kleptokracia humbi mbi 20 e ca mandate që bllokonte integrimin europian të Shqipërisë. Dhe fal atij rotacioni në vitin 2006 Shqipëria firmosi marrëveshjen e stabilizimit asociimit.